Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Sizmologu turk bën paralajmërimin për termet, ja zonat më të rrezikuara. Toka nuk gjen qetësi nga termetet, por ai që ra në Turqi një muaj më parë ishte fatal. Profesor doktor Naci Görür paralajmëroi sërish se mund të ketë përsëri termete. Ai ka thënë: Duhet të jemi të kujdesshëm edhe në Adana dhe Qipro. Këto paralajmërime bazohen në transferimet e stresit në rajon, po kështu duhet të jemi të kujdesshëm në çarjet e matalja. Ndërkohë ai ka përmendur dhe zonat e rrezikut primar, rrezikut sekondar dhe rrezikut të shkallës së tretë. Prandaj është e dobishme që autoritetet dhe njerëzit të jenë të kujdesshëm, thot ai. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.